E ne po vazhdojmë tutje të shoqërohemi me programin e mëngjesit për ditën mbarë për prezantuar të kjo dhe temën e rrotës, ku jeni të informuar se trupe ekzekutive e Inspektoratit të Punës përmes një konference që organizoi në javën që lam pas prezantoi të arriturat për vitin 2015. Gjithashtu, në këtë konferencë u prezantuan edhe metodat të reja që do të fillojnë së zbatuarit të shetutje gjatë procesit të inspektimit nga ana e inspektorve. E në lidhje me këto metoda dhe për të parë edhe njëherë raportin se si ka rezultu gjatë vitit 2015 tër aktivitetit dhe zhvillimet që ka pas Inspektorati i Punës, në studio e kemi krye inspektorin zotrin Basri Ibrahimi. Zotri Basri, mirë mëngjesi dhe mirë se erdhe në studion tonë. Mirë mëngjesi, faleminderit për ftesën, për shëndetje për të gjithë teleshikuesit e 21-shit. Atëherë para se të flasim për këto metodat e reja, me që po na intereson më tepër të dim se si do të zhvillohet puna tashëtutje nga Inspektorati i Punës, të flasim pak për të arriturat e vitit 2015. Si ka rezultuar, sa janë të kënaqur me atë çfarë ka bërë Inspektorati dhe ku i keni pasur ato pengesat më të mëdha të cilat janë shfaqur gjatë procedurave, gjatë punës që ju keni realizuar? Sa jemi të kënaqur, kjo është relative, sepse mendimi im gjithmonë është që me ato që arrijet nuk është fundi, nuk është ajo maksimumi që ne kërkojmë, por me gjithatë në qovë se e krahasojmë me vitet para prake, Inspektorati i Punës ka pasur rezultate shumë më të mira se sa vitet para prake, edhe vitin 2015, se sa vitet para prake. Falë angazhimit tonë edhe natyrisht për çdo ditë vetësimit të punëdhënësit dhe punëtorve, vetësimit të punëdhënësit për të respektu ligjet aktuale që janë dhe që lidhen për vendin e punës, që është ligji punës, ligji për sigurin punë dhe disa ligjet e tjera të cilat pjesërisht në i mbikëqyrëm, por gjithashtu edhe ngritjes e vedjes të punëtorve të cilet për çdo ditë më shumë vedisojnë që të drejtët e tyre kanë ku t'i adresojnë dhe sigurisht që besueshmëria në Inspektoratin e Punës po rritet për çdo ditë më shumë, atëherë edhe do thotë vetë punëtori po e merr guximin që të ankohet në çdo fazë, jo vetëm kur t'i largon nga vendi punës, sepse atëherë është fundi i asaj kontrate në mes të punëtorit dhe punëdhënësit, por në fazat e tjera në të cilat ne mund të ndërhyjmë dhe mund të eliminojmë ato të meta ose ato parregullsi që shkaktohen gjatë marrëdhënies në mes të punëtorit dhe punëdhënësit. Çështja e vendimit është shumë me interes të merret vesh se sa ka arritur përmes punës juaj si inspektorat të vëni themelet qoftë tek punëdhënësi apo të punëmarrësi, që të vendison që secili ta di vendin se ku e ka apo secili të mbrojë interesat e veta. Gjithsesi, kjo është edhe qëllimi jonë, edhe metodat e reja të cilat ne do t'i aplikojmë gjatë i viti, është mu në këtë funksion, sepse unë jo vetëm tani, po gjithë një në gjdo deklarim timin publik, e kam thanë që qëllimi i Inspektoratit Punës nuk është që të gjobis, po qëllimi është që të ngrisë vedije të punëdhënësit në ratë parë, sepse është ai që duhet të zbatoj ligjin, po dhe punëtorit për të drejtat e vetat e cilat burin nga ligjit punës edhe të gjitha ligjit e tjera. Pra ndaj në këtë drejtim ne edhe vitet para prake kemi ndërmarë dhe fushata vedisuse, kemi bashkëbisedu me punëtorit, me punëdhënësit, kemi organizuar këto fushata bashkarisht edhe me organizatat e punëtorve dhe me organizatat e punëdhënëse, sepse si partner social që i kemi, ne duhet të bashkëpunojmë ata, po edhe qëllimi dhe intenca jonë është gjithmonë që të shkojmë bashkë, sepse vetëm një institucion është e pamundshme që të arrijë çfarëdo rezultati, edhe me të gjitha të ketë të gjitha kapacitetet e mundshme që Inspektorati i Punës rastin konkret nuk i ka, por edhe të ketë gjitha instrumentet e tjera, një institucion vetëm nuk mund me e bo. Pra ndaj një gjithmonë kemi kërku edhe bashkëpunimin me organizatet e punëdhënësve dhe me organizatet e punëtorve që fatmirësisht e kemi një bashkëpunim jashtë zakonisht mirë, por natyrisht një kemi kërku edhe mbështetjen e medjave, po edhe shoqërisë civile, sepse dhe këto janë faktorët e cilat ndikojnë jashtë zakonisht shumë në krijimin e kësaj vedije, në punëdhënëse për respektimin e ligjit. Me këtë zinxhir që përmendet, sa keni arritur që të funksiononi në mënyrën e duhur, të më thënë sa i përket bashkëpunimit edhe mirë kuptimit nga gjitha palët? Ne mendojmë që kemi arritur një nivel të kënaqshëm sa i përket bashkëpunimit në mes të organizatës së punëdhënësve, organizatës së punëtorëve dhe Inspektoratit të Punës, por që
të respektohet ligje ashtu si që ne dëshirojmë dhe ashtu si që duhet të respektohet ligje, endë nuk kemi arrit. Në qo se kemi parasysh që në vitin 2015 ne kemi pas dikun 9500 inspektime dhe prej atyre ne kemi shqiptu 194 gjoba, kemi gjetur dikun rrëth 1880 punëtor pa kontrata pune. Kjo vetë të fakte të rëngoj që ne nuk e kemi arrit rezultatin. Edhepse në vitin 2014 ne kemi pas, do thotë, ma pak inspektime, 9300 inspektime, por kemi hasu në 2750 punëtor pa kontrata pune, që do thotë, me gjithate, kjo organizim, kjo bashkëpunim në mes të organizatës e punëtorëve dhe inspektoratit punës, ka dhënë rezultate që të ketë dikon rrëth 800 punëtorë ma pak pa kontrata punë në vitin 2015, sa në vitin 2014. Atëhera, mund të flasim pak për këto metodat rria të cilat do të futën se zbatuari me inspektoratit punës për periudën që tashme veç kemi hyrë dhe të vazhdoj tutje. Sa do t'jen ato të ndryshme, sa do t'jeni rigoroz, ta quem shto, apo si do të funksionoj e tërë punë e ju? Fjallë rigoroz nuk më përqenë shumë ta përdori, sepse qëllimi jo nuk është që një të të tërgom të ashpër, ose rigoroz, ose që një të shqiptojnë gjohë. Unë thashtë dhe pak ma heret, po e këmë potencu për herë që qëllimi inspektoratit punës nuk është që të gjobisi. Ne kemi do ndërmarëmi masat të tjera, ose format të tjera të inspektimeve, gjithmonë me qëllimin matë mirën që ne të ngrisim vedijen e punëdhënësit dhe që të zbatohet ligjës sa ma mirë që është e mundshme. Me basë të praktikave tonë që ne kemi pasë dhëtë vitë para prake, edhe për kunder të gjitha masave që e kemi marë dhe të gjitha formëve që ne kemi përdorë, me gjitha të në basë statistikave që i potencova, nuk kemi të knaqëm me rezultatin që është aktualisht me respektimin e ligjit. Pra ndaj, ne kemi mendu që një metode re, e cila gjithësësit që do tjetë në funksion të ngjitës e vedijës, por naturisht edhe të inspektime dhe të ndërmarës e masave të cilat në lejon dhe në obligon ligji, dhe kjo konsiston e atë që ne deri me tani inspektimet e kemi bërë në bas të vullnetit të cilat e ka pas inspektori ose autonomisë që ka pas inspektori, a i ka dalë në teren dhe në bas të njohorivit e ti ose në bas të intuitis e ti a i ka shku në për kompani në për biznes që të inspektaj. Pastaj kemi inspektimet e kemi bërë në bas të ankesës e punëtorve, ankesat të punëtorve ose palve të tjera, organizatës e punëtorve ose në format të tjera përmes medjave ose në format të tjera që kemi marrë një informata që dikun është duke u shkelë, janë duke u shkelë të drejtet e punëtorve, dhe ne kemi arë në përfundim që këto nuk janë të gjitha, këto metoda nuk janë të mjaftushme, pra ndaj ne do të provojmë një metodë të re, e cila do të konsiston atë që ne e kemi përpilu një listë të kërkesave ligjore, të cilat përndonë si është i obligu që të i plëcoj, dhe do të paralemërim një mujë ma parë. Për shambull, ne gjatë mujë shkurt, në fillim të mujë shkurt, i kemi dërgu këta plëcor, i kemi dërgu përndonësve, dhe ju kemi të regu që gjatë mujë mars, ne do të vim në inspektin. Ata do të akin kohën e duhur, të mjaftushme, që ti përgadisin të gjitha të dokumente, por eventualisht edhe qofë se ka ndo një lëshim në bas të kërkesave që i ka në atë plëcor, a i do të ketë mundësi që t'i eliminoj. Dhe ne kur shkojmë në inspektim, atër nuk, unë besoj që këtë do të reagon për dhënësi, sepse nuk do të ketë më mundësi që të më shefet pasat justifikimit të konstant që e kemë që nuk e kemi ditë, s'kemi pas kohë, si nuk e kemi ditë krejt ato që ka një duhet i plëcojme, është të më rrë, kështë që a i një mujsh do t'jetë besojmë i mjaftushëm, përse cilin për dhënës që të shqyrtoj të gjitha ato obligime që dalin nga ligje dhe në qovë se ndonjën për tyre nuk i ka të plëcu dheri në inspektim të ketë të plëcuar. Kjo do thotë që për dhënës me gjitha të do tjetë i paralajmru dhe do të ketë kohën e mjaftushme që ajtë reagonë. E atër në që ose nuk reagon, neve nuk në mbetit gjatë tjetër, vetëm që të shkojmë me masat e tona ligjore. Ok, në basë të ligjë që kemi aktualisht, a me ndoni se është vështirë të zbatohet në disa raste, nga biznese për kuace që me u zbatu në përpik mëri nësajet neneve dhe pikave që në parashtrume, ndoshta nuk është edhe aqe letë dhe nga në e pëmë dëndzve?
Gjithsesi që edhe po ndosë kam vështirësitë e veta gjatë të zbatimit të ligjeve. Diçka për shkak të mosnjohurive dhe që nuk kanë kapacitetet e mjaftueshme edhe juridike, edhe profesionale që ti zbërthejnë mirë dhe të dinë si ti zbatojnë. Pastaj ka edhe probleme edhe financiare të cilat janë të vështira dhe ne dim që ekonomia Kosovës nuk qëndron edhe aq mirë dhe bizneset natyrisht nuk kanë shumë mjete financiare që ti zbatojnë të gjitha këto rregulla. Ka edhe çështje të cilat janë edhe të dykuptimta, edhe mënyra e interpretimit mund të jetë ndryshme, por megjithatë ligji nuk është shumë i komplikuar, mund të zbatohet shumë lehtë, mund të zbatohet lehtë, vetëm që duhet të bashkëbisedojnë ose duhet të kenë bashkëpunimin punëdhënësi me punëtorin. Ka raste kur për shembull një punëtor ose për shkak të natyrës së punës që ka në vetë kompania, atër nuk mund të zbatohet plotësisht, por ka mundësi që të kompenzohet në format e tjera. Por shumë në media është e vështirë që të zbatohet orari strikt të tosh. Sepse me gjithate ka ngjarje që zhvillohen, ne jemi së tash koshient që ngjarjet politike që janë të zhvillu sot në Kosovë është e pa mundshme që gazetari ta kryjë orarën e vetë, thotë unë tash e kryjë orarën të tosh dhe du me shku në shpe. Jo, kjo është e pa mundshme sepse edhe me djumë juj është invarën për isaj dhe dëshiron që natyrisht e ka dhe për objektiv dhe për qëllim që ta informoj opinionin publik me ngjarjet politike e mora si rast ma ilustrativ në gjarët politike dhe prandaj punëtori duhet të vazhdoj të punoj që shtëpia ti ose kompania ku punon ajt jetë ma efikas edhe t'i kryjë dëtyrat e vetat punës ashtu si duhet, prandaj duhet edhe të mirë kuptohet. Por edhe ligje obligon në qovë se punëdhënë si i kërkom punëtorit që të punoj 2 orë ma tepër më branda ditës, do të 8 orë më branda javës, a është i obligum që të punoj. Jo vetëm që është vullnetit ti, po është i obligum që të punoj, sepse është në interesin e punëdhënësit, pra ndë edhe punëtori është i obligum që të punoj. Dërsa për ma tepër, natyrisht edhe këtoja me kompenzim, sepse nuk mund asë një punëdhënës të i kërkoj punëtorit që e të sakrifikohet për interesin e kompanisë. Gjdo punë që e bon, a i duhet të aboj me kompenzim. Por në që se të i kalohën këtu dy orë, që është obligim i punëdhënësit, po kjo nuk mund zgjatë pa fundësisht. Jo, për gjithë një. Absolutisht, mund tjetë një dit. Po një dit, po maksimalisht, më branda do të për 30 dit, mund të obligoj punëdhënësit punëtorin që të punoj. Jo ma tepër. Por kjo, ndërsa për me vazhdu ma të tje me punu, jashtë orarit punës, natyrisht do të jetë edhe marveshja dhe do të mirë kuptimi i punëtorit, do të me marveshje që edhe punëtorit që të punoj ma tjepër, po natyrisht punëdhënësit të kompenzoj kohën e kaluar në punë. Ndërsa këto shemboj dhe këto ilustrime do të jenë më të pranushme në për institucionet e mdoa ku janë më të regulluara qoftë me staf, me kolektive, kështu me radhë, varësisht prej punës dhe specifikës polizëm nga kompania jonë, vëthem gjithë shka më mirë kuptim dhe marveshje, arjet edhe mund të kryet një punë qoftë me orarë, me gjatë dhe me të shkurt. Për që fa ndodhë në për ato bizneset më të vogla, kur ndështë tër dita i kërkohet një punëtori të punoj në një market, në një butik, apo diçka të tjilë? Që qëllimi i inspektoratit punës është që gjithë një të nxisë dialogun në mes të punëtorit dhe punëdhënësit. Sepse kur ka dialog, dhe kur ka dialog, ka dhe respekt, reciprok. Mund të arrijet edhe marveshje për gjithë shka. Edhe për orare, edhe për pagese, për gjithë shka. Ndërsa atje ku nuk ka dialog, atër gjithmonë lindin problemet. Sepse punëdhënësi nga pozita e ti, thotë unë jam, po e përdori kështë shprejnë popullore, unë jam bosi, dhe tje punëtorim të duhet veprës si pas dëshirës time, si pas regullat mija. Që, kjo nuk është e sakt, sepse ligji i përcakton saksisht raportit dhe të drejtat dhe obligimet që i ka edhe punëdhënësi, edhe punëtori. Gjithsesi që në kompani më të mëdha, si kompani më serioze, ato i respektojnë ma mirë ligjit, sepse vetë punëdhënësi është ma serios, natyra e punës është ma serioze, mbarësia e punës
të ti me produktin që e ka, qoftë në medium, qoftë dikon tjetër, a i mvaret për produktit që e ka, dhe natyrisht ai është më serioz dhe dëshiron me pas një profit më të madh, ose një seriozitet më të madh në punën e ti. Ndërsa të kompanit më të vogla, gjithsesi që aty ka probleme më shumë, sepse ato kompani, bizneset e tyre i bazojnë në fitimet të vogla, dhe që provojnë dhe mundohen që të punëtori ta nxjerrë një farë fitimi, ta quajmë ashtu, edhe pse kjo nuk është as e drejtë, as ligjore, por megjithatë njerëzit pretendojnë ashtu. Ne për herë kemi potencu që të punëtori nuk mundesh me fitu. Unë ditë që të ata marxista thotë që sa ma shumë që ti marsh punëtorit për fiton ma shumë pëndonësi. Por mendoj që kjo është e kundërta, sa më mirë që të respektosh punëtorin, produktiviteti i punës tij do të jetë shumë më i madh. Do të reflektoj më pozitivisht. Kështu që edhe te këto kompanitë e vogla, unë i ftoj që ata të respektojnë ligjet më mirë se çka që janë duke respektu, sepse puna e punëtorit do të jetë shumë më e suksesshme se sa kur provon me nxjerr edhe që është thuat edhe ndyrën e fundit ose fuqinë e fundit nga punëtori, përndryshe punëtori natyrisht që atër kur nuk është i vlerësuar, kur nuk është i respektuar, ai atë punën e vet do ta bëjë jo me vullnet, do të përkundër vullnetit vet, sepse ai shkon atje vetëm sa për ta marrë një pagë, jo që edhe të punoj. Cara dhe kompanitë nuk do t'i xheni të papërgatitura me që një muaj përpara do t'i tregoni se do të vijë inspektorati dhe do t'ju kontrollojë. Po më intereson të di, në qoftë se nuk zbatohet ajo çfarë kërkohet në bazë të ligjit dhe ju konsideroni se nuk është në rregull, a do të shkoni më njëherë me format ligjore që do të thotë xhobiten, apo do të jetë një tërheqje vërejtje se do duhet përmirësoni këto, a do të ketë mirëkuptim në këtë aspekt? Mirë kuptim do të ketë gjithni do të ketë mirë kuptim. Unë e kom përtëncu shumë herë, po dhe tani po e them, që atër kur nishtë vrejmë që ka vullnet për me zbatu ligje, në gjithmonë do të kemi mirë kuptimin e ti. Po ndosë do të ketë mirë kuptimin tonë. Atër kur e shofim që ajë nuk ka vullnet, nuk ka dëshirë, atër ne shqiptojmë gjopë. Do të gjitha këto gjopë që kemi shqiptu, do të 194 gjopë që kemi shqiptu në vitin 2015, ka qenë mungese vullnetet e punëdhënësit. Do thot, edhe në rastin konkret, një përkundër asaj që një do t'i paralajmëroj, dhe besoj dhe shpresoj që punëdhënësit nuk do t'jen të papërgatitur, do të përgatitur, do të respektojnë ligjet dhe të gjitha ato kërkeset që burojnë nga ligjet, një do të ata do t'a kenë mirë kuptimin tonë në qovë se kam bo përpjekje maksimale për t'i plëcu të gjitha këto kërkesa. Po në qovë se e shofëm që a nuk ka bo përpjekje dhe nuk është interesu fare, atër sigurisht që nuk da t'a ketë atë mirë kuptimin, po e themë në thojza, që në ta tolerojme dhe matutje. Sepse kjo nuk është qështje asë inspektoratit, asë basriut personalisht, asë inspektorve konkretisht, por është qështje e zbatimit ligjet dhe respektimit e drejtet e punëtorve. Do të ne nuk kemi mundësi më të bojmë kompromise dhe nuk dëshojmë fare që të bojmë kompromise në damë të dikuj tjetër. Shumë letë është me bo kompromise në shpinë të dikuj tjetër, dhe të themi, mirë, hajde po e vazhdojmë edhe ma të tjetë, kështu si ke zbatu, po do t'i zbatu është diku tjetë. Jo, tani do t'jetë fundi që në qovë se nuk ka të regu për kushtim maksimal që t'i zbatoj të gjitha këto, atër ne do të shkojmë me ato që kanë në lejën liqë. A keni nisur me i dorzu, me i shpërnda pëtësoret në për institucione, apo pritë të një tutje? Jo, kemi fillu që në shkurt, kemi fillu në për kompanit private, që me këtë ras do të i përlejmëroj edhe mediat, që dhe këto do t'jenë pjesë kësaj kampani, ose kësaj metodës e rejtë inspektimit, sigurisht që edhe mediat do të një ditë se dinë kur do të inspektorët kure kanë në objektivin e ty, në planë e tyre të punës, por sigurisht që të gjitha mediat do t'jen të paralajmëruara dhe do t'jen të inspektuara një muaj më pak, shtu që mediat e kanë kohën e mjaftueshme që të përgatiten edhe para si të dërgohen këta pyetësorë, këto kërkesa ligjore që janë që të përgatisen dhe të respektojnë ligjet, sepse e dim që edhe në për media ka raste kur nuk respektojnë ligjet mjath mirë, kur ka edhe qështje të orarësh edhe qështje të tjera, ne jemi të vedishim, i kemi konstatu këto edhe në raportet tona të maheshme, pra ndaj në këtë rast i ftoj mediat, sepse mediat do t'jen pasqyr, pra ta për i ftoj edhe njerë publikisht, sepse mediat do t'jen
pasqyrë e respektimit të ligjit në të gjitha aspekte, prandaj edhe në rastin e raporteve në mes të pëndonësit dhe pëndorve të media. Unë ju falenderoj shumë që keni qenë sot me neve në studio, zotrin inspektor, edhe shpresoj se punat ju shkoj mirë, sa më pak gjoba, sa më shumë vedisim dhe bashkëpunim me gjitha palve dhe akterve që ju keni si zinxhir në realizimin e këtyre synimeve që dëshironi të arrini. Faleminderit për ftesën dhe që më dhatë mundësi që të shpjegoj këtë metodë të re dhe uroj që mos të ketë asnjë gjobë. Unë këtë e dëshiroj, shpresoj që ligjet jetë i respektuar në atë mënyrë që ne mos të kemi nevojë fare për gjobë.